Rreth 2397 biznese kanë ulur qepenat në pjesën e parë të këtij viti, pasi sipas të dhënave të Qendrës Kombëtare të Biznesit, këto sipërmarrje janë të regjistruar nga janari deri më 9 korrik. Shtim të numrit pranë QKB-s duket se ka pasur edhe për pezullim të aktivitetit, pasi mbi 4200 sipërmarrje të tjera kanë kaluar në status pasiv, teksa janë çelur më shumë se 9500 biznese të reja në të gjithë vendin. Ekspertja për ekonominë Elona Sheu shpjegon se kjo dinamik nuk lidhet vetëm me situatën e pandemisë, por edhe me mungesën e një studimi të mirëfillt tregu. Faktori kryesor sepse hapen dhe mbyllen kaq shumë biznese brenda një periudhe kaq shkurtër kohe është paqëndrueshmëria e tyre financiare, mungesa e trajnimeve për stafin që ato kanë dhe struktura e tyre që janë përgjithsisht biznese familjare dhe biznese të vogla. Nuk kanë një plan të studimit të tregut apo nuk kanë një orientim të duhur për sa i përket mënyrës së të bërit biznes, që në totalin e të punësuarve ka një peshë shumë të vogël krahasuar me biznesin e mesëm apo me biznesin e madh. Për ekspertën Sheu, pandemia ka transformuar mënyrën e të bërit biznes dhe sipërmarrja ka nevojë për mbështetje për t'u përshtatur situatës. Do duhet kërkojë një mbështetje nga paketat fiskale që ndërmerren në mënyrë që të trajnohej stafi apo në mënyrën se si të bënin biznes në kuadër edhe të përshtatjes me situatën. Pavarësisht goditjes nga pandemia, ku shumë biznese pezulluan aktivitetin për rreth 3 muaj si pasojë e karantinës, Instatë raportoi se në fund të vitit 2020 numërohen 166.3 mijë ndërmarrje aktive, duke u rritur me 2.5% kundrejt 2019-s.